Kur flasim për Mevlan Shaben, djali nga Kavaja, i cili ka marrë zemrat e gjithë nënave shqiptare, vajzave të cilat marrosen pas Mevlanit, pas këngëve të tij, por edhe pas tij si djal, Mevlani me sa duket ka hyrë thellë në zemrat të gjithë shqiptarëve. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasi mbetet personazhi më i komentuar i momentit në të gjitha mediat roz, flitet vetëm për të. Mevlani shpeshherë flet për karakterin e çdo njeriu, flet për sinqeritetin, gjithashtu edhe për dashurinë e sinqertë që mund të kenë personat me njëri tjetrin. Por kur bie fjala tek tradhtia, a e fal Mevlani tradhtin? Dhe përgjigja e tij është never. Pra, në jetën e tij, një person që e tradhton kurrë nuk ka një shans të dytë me Mevlanin.